Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues, përshëndetje. Ju njoh me rubrikën e motit në televizionin shqiptar, duke analizuar atmosferën në shkallë europiane. Gatishulli i Ballkanit po ndikohet nga periferia e presionit të lartë atmosferik, duke na kushtuar përmirësim të përkohshëm të motit në territorin e Shqipërisë në fillimin e kësaj jave. Pra për orët në vijim në vendin ton, moti do të jetë me kthjellime në zonën perëndimore. Zona e Kuksit do të jetë me mjegull, vranësira dhe rreshje lokale në juglindje. Temperaturat vijuan me rritje në zonat malore 2-11, zona qendrore 7-19 gradë, në Bregdet 10 maksimumi 18 gradë Celsius. Kosova për ditën e martë moti do të jetë me kthjellime, vranësira dhe rreshje lokale. Temperatura do të luhaten 4-9 gradë në mëngjes. Gjatë ditës do të jenë me rritje 9 maksimumi 13 gradë Celsius. Për 24 orët e ardhshme në vendin tonë do të kemi rreshje shiu dhe stuhi të përqendruara në veri perëndim. Qendra dhe jugu do të jetë me vranësira por dhe rreshje të pakta. Era do të jetë me shpejtësi mbi 15 metër për sekond dhe dallgëzim të forcës 5 në det të hapur. Temperatura do të jenë pa ndryshime. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, duke ju lënë në shoqërinë të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.